Do ta uli. Jo, ne do na ngrerë. Gëzuar. Se qesh me kungullin? Si të mban gruaja? Ajo e di. Te doktori më jep ilaçe me rimbursim, ua? Po. Doktori fshatit më heq nga rimbursimi. A, po ku ti dhe më? Devollinjt janë shumë punëtorë. Bravo! Respekte! A je lodhur? Po çfarë bën akoma? Lart apo poshtë? Që janë ngresa më shumë. A beret e fshatit, këto janë. Këto janë. Unë me burrat e kam mirë, me gratë jo valla. Po keq me gratë. Ja, sobre. Ja, sure bile. Kallasja. Ti kalis. Kalla. E kallais apo se kallais? E kallais. Si e? Me shëndet. Më kishte marrë malli për zonën tuaj. Shumë. Qa keni shitur këtë ta marrë? Po mere moj. Sa është kilja? Po mere tjerë, unë koti kam marrë. Sa është kilja? A e ke kështu për qef? Kush isha unë më? Agim! Aha, Gimi ka frikë nga gruaja më duket. Hajde mo! O Gimo! Afro ju ti, afro ju, ik, afro. E, frikë nga gruaja, të dha urdhër, tha ik. E pse na shef me nerva i ma? Qa bëj si gangstera? Opa, je. Jam e zararun. Unë? Hajde të përqafoj njerë. Oh, Hajde, hajde të përqafoj njerë. Hajde të përqafoj njerë. S'më le gruaja. pyeti, pyeti këta tregtarë, pa le. Ja, Pyeti një. Hajde të përqafoj njerë. Gimos më ka refuzuar deri më sot njeri. Hajde të përqafoj njerë. Jo pse? Shiko Vjollcë. Si thot ti me ta zë për qafe? Si je? Si dukesh? A je fort? A je fort, a je lot, a je mërzit. Gime, pse më thua je me zarar? Me për kot. Ko, të s'kam bërë gjë. Po jo për se, po ti na kena haqja sa ke bërë gjë. Po e ti më ke se mua me. Kështu e Po gallat. gallati mi, ne Okej. kështu, ne- ne kura Po sa. kemi një ndryshim. Ti je i martuar, unë jam e pamartuar. Po çfarë bën akoma me? Po ti po i po i gjatë ti. Po i gjatë ajo aty dohet. Ajo s'më ke shoj. Ajo s'më ke se mua. Hajde, hajde këtu, hajde. Po i vetë të dy ne pritë. Hajde peshojmë një herë të dy sa jemi. Hajde, hajde Po peshojmë. ti çfarë me gjithë 230 kg je. Ku hapet? Të hapet. Ah, ta mi se do martohesh ti. Me këtë mendje që ke ti. Po të në semës pse më thua? Po kod me shpe popullore. Prit tani, them sa kilo jam unë se. Ma sallë mirë që e keme. 58 kile, e mbaj veten mirë. Hajde shoh unë ty sa si të mban gruaja. Hajde, hajde, hajde. Po jo se... Si të mban gruaja ty? Po më mban. Ajo e di me. Ajo? Pyete njëherë. Lart apo poshtë? Po muta, si muta, si ta si si muta, si po lera. E, pse mo Gime s'ben hiq? Ben apo... Po po se rej. E mos e se turp, tani se me gruan tënde i bën. Se mua më njohin. Si të... Të Që në njohin... vërmos, jo, që në vërmos e gjithë Dëgjoj, respekt do Se unë ke. jam marrë me- Më dëgjoj, ti e jam marrë me ndjek, politikë. ti e ndjek emisionin. E Edhe e ndjek din shumë. shumë mirë që unë Ta bëj di shaka. mirë, po e bre, di. Dhe njerëzit si ju që i pranojnë shakat, ata i duan Duro, shumë. duro. Ne të dy jemi një mendje. Një mendje? Mirë që se punë me një vend. Hajde bëjmë emisionin bashkë. Jo, Do vish me mua me po i kulla kamerë? pas pisë shumë. Po s'ka gjë. Po jo, me që... Po s'ka gjë se i po më presim. do, Me që pajtova, më do. Ja kush është zonjë. Bravo! Super. Respekte! A je lodhur? Bravo, shiko. Njerëzit më punëtor janë në zonën e Devollit dhe të Lushnjës, unë e them gjithmonë. Më punëtor se që janë këta këtu, jo, më punëtor se Cangonjanë nuk ka. Se Cangonje? Punoni tokat gjitha. Punojnë të Çfarë gjitha. keni mbjellë si vjet? Çfarë kemi mbjellë? Çfarë na la Rama? Pashash? Që ta prish mua bejt. Hashash, ha. Çfarë hashash mbjellë më këtu? Pse? Po ne srojmë? Prin atë Ramës, o. Po ne rojmë të na. Prin atë Ramës, o. Po ne rojmë me këtë djersë, jo me atë djersë ti. Po hashash s'bëhet me këtë djersë, mor burr. Më bet me atë. Me këtë djersë Jo bëhet. atë, me Me këtë djersë bëhet hashashi, me këtë apo? Ne për pulat bëjmë na fut burg. Jo mbjell ma. Një qymez për pulat bëjmë dhe na fut në burg. Jeni çik demokrat ju. E jeni çik tani. Janë? E gjetë, e A pra, e tani gjetë. s'kemi punë as për as për Ramën, jo, s'kam unë as Po, për s'është me Ramën. parti, Ne s'është themi me të parti, vërtetën. Dakor? Kjo del për të. Ti çfarë shet? Hajde, më trego. Qepë, patate, mollë, domate. Të shenjë një. E, Kjo është e parti Enverit, a? Kujt me? A? E kujt është më? Po çfarë ç'del kot në televizor? E zogut. Asnjë, jo mor që ma thaj. Dëgjo, hajde më trego pak, sa janë, sa i shet qepët këtë vit? Qepët shitet 500 lek kilogrami. 500 lek Kjo, kilogrami. kjo rrjeta ka 10 kile shitet 5000 lek. Do me thënë, 5.000 lek është kjo. E, e ju e dini shumë mirë se sa e marrim në ande. 5.000 lek ilja, 10 kile, 5.000 lek. Ë, këto janë produktet, pro, prodhimet tuaja. Okej, tjetër, çfarë shet? shet? Domatet, Domate. po domatja sa është kilja? Domatja 3 kile 1000 leka. 3 kile 1000 lek. Ua. A e shef? Sa ke nxjerr sot? Bëj një hesap kështu. 15000 leka. 15.000 lekë ama. Edhe ke gjithë ditën këtu. Edhe buzë rrugës. E, Po treg nuk keni? po ja treg këtu me sinalanë. Këtu me zi. Kur e kavën, Sa paguani këtu? asgjë nuk. Nuk paguani. Okej, s'po themi gjë. Ore, po këtë kungullin sa e ke ma? Sa e ke kungull? 1000 leka. Po pse pse e bullizon kungullin? Pse qesh me kungullin? Dëgjo, pse i thon diku që a ko kungull? E, aq. A është bosh? Dale? Ah. O, gë, o geskë si e kishte? Bale kazan. Bale kazanit, rrushi, a? Kush e ka atë? Prito, ta provoj mirë. Ta provojmë si... Po, ja e provojmë të voglën. E provojmë të voglën. Ja, gëzuare, qik kollajere. E, shë ngrohtë. Po pse mo, atë do Që piu. mos dham parat, po dham parat e ngrohtë, që Sigur dham. Ai shëndetme. Po, po, ja, a bere të pshatit, këto janë. ja. Këto janë. Ë, Gjumë gjumë e popullin. Gjumë gjumë e popull. E mirë. Nuk është shumë e fortë. Është e ngrohtë, pa mirë. E, e ngrohtë. Tani nuk do t'i shesësh këto tja. Sheta, i sheta, i sheta. Po jo, re, se pim ne këtu. Fol, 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 Nga je ti njerë, se ti që janë Princ shumë i Angonji, mirë. unë Princ Princ Angonji. Angonji. Tregojnë çik për Devollin si janë. Devollinit janë shumë punëtorë. Përveç se punëtor, Punëtorë prodhojnë, bëjnë, po trek nuk kanë. Trek nuk gjithmonë ë, pjesa e Devollit, edhe pse punojnë shumë, edhe nxjerrin shumë prodhime, i hedhin pastaj në kanal Hedhin sepse nuk i kanal, shesin hedhin ose i shesin në çmim. kanë. Vazhdon të jetë e njëjta situatë? Po, nuk ka rregull fare, nuk ka rregull fare. Siç ka qenë ashtu, nuk, nuk po ka ndonjë ndryshim. Ne thamë Rama do na bëj diçka, Asgjë s'bëri, ë? po s'po na bën gjë. Po ç'a do bëhet me ne më burr? Do bëj, do, do rregulloj, do t'i rregullojnë ato. Kush do t'i rregulloj? Qeveria do t'i rregulloj, kush? Po Ne, qeveria po? ne, ne s'rregullojmë gjë. Si si qesh ai Virani? Pa i Virani pse qesh edhe? Po qesh, sa është. Tani më thojnë si e ke, si e ke emrin? Unë zydi quhem. Zydi, gëzojmë shumë që të takova, më tregojnë çik si ke muhabetet me gruan, të vërtetën. Shumë mirë shkoj me gruan. Ah, si Shumë shkon? mirë, e me fshatar. Malore apo asfalt shkon? Jo, jo, shumë mirë. Shumë mirë, e me gruan, e me fshatar shkoj më mirë. Çfarë do ndajmë? Në fund të fundit. Çfarë do ndajmë asgjë? Ne jemi fshatar, me gjitha dhe themi mirëmëngjes, ty takoj, mirëmëngjes, mirëmbrëma, çfarë do themi? Çfarë- Zydi, ta bëj një pyetje. Urdhëro. Vazhdoni që ti mbani këto tradita që shkojnë tek komshinjt, shkojnë tek Shkojmë, kushurin. Shkojmë, shkojmë, Shkoni. shkojmë. Ja, e kushëri e kam një tjerë, po me qymezë flet. Hajde më fale këtu. Hajde mo, mo ti. këtu, hajde. Nuk gjan fara e kushurin. Demokrate një, njihen këta mor burr, se këta Jo, kërcejnë për unë jam, unë jam socialist. Nuk e, unë se moj. diçka. Unë jam pensionist, unë jam në Terezi. Çfarë të bën ti jesh me socialistën? Hë? Çfarë të bën që ta duash? Ideja është që Hmm. më kemi zënë një vend e nuk tash do shkoj me me Pëtën do shkoj akoma unë. Çfarë? Me Salin do shkoj akoma Në unë? përpara ke qenë? Jo. S'ke me- qenë me asnjë. Ramën kam qenë. Me Ramën e me me Nanon. Po ja thonë që Ramën do ta futin në burg. Kush do ta futu? Kështu tha. Saliu. Po dju, kështu thonë. Saliu ta fut burg me. Saliu Ku- ka ku? ikur më burg, qa, Saliu. Hajde. Po metën e futën ama. A mojt meta, po, po meta. Edhe Saliu ta fut, do ta fut në penxheret. Të rrit penxheret. Ja, se gjyna. Po ç'gjyna? Po s'është mosha. Po që s'ka moshë pas po e fut në. Shiko sa tash e the magjinja, tash i si rrinë aty. A ju shkojmë çik atje, a ju Hajde, Aj ti gacmojmë çik. me me të dashur. Ha. Po çe e tillë më? I përzure. Kapi të ikë. Ej, ej. A je lot, a je mërzit. Mo ti çfarë shoqërues i gazetarëve? E, mo ke inati ma. Ti ke inat ma. Pse ke inat ma? Shoqërohet Hajde dhe ti. Merreni këtë shoqërues. E di Po ju jeni keni inat, mos ai është socialist e ju jeni demokrat, ndaj nuk e doni ju. Do të thotë social demokrat. Do ta marr një kastravec. Marrësh dyti me jo një. Gëzuar. Gime, u lodha. Sa është kile fasuleve këtë vit? Ato me ngjyrë, ato i kam qefun. 6000. Po këto paqit janë rritur, a? Ku ka ja atë kam. S'ke, po pse nuk keni prodhuar këtë vit? Kush a? Ai lart. A, po, po se thes. Je më mirë ti ke i bukur, po i. A, o ik në lera atë dhe ti tani. Ti je, a di si je ti si shpirti e për zotin? E ta shikoj, ta çupa që kam Tirana, Ha. do të vrarë. Po pse të të vrarë çupa, mo pse? Ja këtë punë bëni, pse çfarë duhet ta vrarë se tu ashtu? Ore, gruaja po bënte fasulet, a? Ju që doni të merrni shumë me pak lek edhe prodhime shumë të mira, hajdeni në Devoll, fasulen e keni me këtë fasule, e keni me 7, a? Gime, me 6. Ja bëjmë edhe me 5. Hajde. Bëjmë kur të vi këtu e gjatë që atë gjenë. E të shua që tha, thuaj tha me 6, tha pasaj, me 5 tha unë këtu 6 ja jap. Edhe trahana, po trahanaja sa është? A është dy lekë. A, 2000 leka të se e ka bërë gruaja, si e lodhur ti. Lira. Rirat. Hajde, hajde. Po s'të dëgjoni, tha. Janë bërë shumë mendje mëdhenj këta devollin. Dëgjoj se nuk, unë kur kam ardhur herë të tjera nuk kanë qenë kështu, Po e kam flisnin, kushri një bën. derë, po e kam kushri. E kam kushri. Kushri dhe këte ma. E, Jo, jo, gimen e kemi njësh. Që do të ishte Tani para se ti ki më thuaj dy fjalë për Ledionën dhe për emisionin. po mirë. Po tash emision unë e ndjek. Më thuaj dy fjalë. Ha, ma bëjnë që qepin tani. Çfarë bëj kjo? Më thuaj dy fjalë para se ti. Realiteti, bre. E pra, e, realitetin. Ha. Mirë, si emisionin i të mrekullueshëm. Mhm. Ka ditë të mune dhe tjera, Pa ajo që e drejton si është. po le është yll. Njësh është, a? Vetëm që s'martohet. Po ku e di ti që s'është e Po martuar? e di unë. Po le ç'a them unë. Po le sa të ndjekun ty ti nuk e ke ide. Po le ç'a them unë. Leja e Big Brother. Unë gënjej si Na i dhjeve. si e ashtu. Isha me ty, me gjithë me ti shumë. Votova. Po votova, si votova? Sa le Ja, ke dy hedhur? Dy herë, po pse me dy vota e ta merja unë më? Po si ty, po unë ja jam. e. E, Jo ta merri unë. Një pension e kishe hedhur për mua. Ti një. Nuk ma merr. I merr se dhe ishin e të duar për lera. Se nuk Ika se ka ikur ai muhabet se ma prishte rezim. Po ti ma prishte rezi. Shëndet të gjithë të mirat. Mirë pafshim edhe. hajde ben keni të ima. Kush do ve? Faleminderit. Ha? Tek ai tjetri. Po shkon tek ai tjetri. Po takoj me ty, po mbi bota. Se nga goja të dy që jemi, Kur do po ja së pash gjë, si ishe nga goja, kishe ke frikë nga gruaja. po njëcke. Si njëcka? Po njëcka kanë të gjithë, mor. Njëcka kanë. Shefja. Kisha rezervë, si mëritë. Leri këto pas ke rezervë ti. Thoj do ima. Shefën këta, vetë. Po jo më nuk e ky është qytetar, nuk e duam këtë na. O, po qaj qytetar. Këta do ta gazmojmë. Ta. Ik, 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 E po hajdo tani dhe ti si ben, më të vështirin ben kot. Po tjetër e ditën. Ora, po juve që janë keni bërë fjalë pak, mo. Unë kur vija këtu, knaqesha me devollin. Nuk u ashtu, ai. Ja, kam mbledhur gruaja për zotin. S'thoni fjalë. Dëgjo, po ikim me përshtypjet më të mira. Ju falenderojmë për intervistën që muarte. Kur të shkosh tek fshati, do t'i bësh fshatit të fala Po, se fshati juaj do. Si si bëjkemi të Po e falën. kanë ikur aty apo vazhdojnë të Po mirë, me njëri do ikë për jetë më të mirë do ikë. Po jetën më të mirë pse më burr se tani prodhimet ju i bëni, shtëpitë i keni Po, shumë po, të mira, se po, shtëpitë i po, keni po. të bukura. Shtëpitë kemi, nuk na mungon asgjë. Ha. Shtëpitë kemi. Po për çfarë duhet iki njeriu, hem thuaj Po tani. fëmia duan për jetë më të mirë se kanë fëmijë Po perspektivë. edhe ande punojnë Po mor burr. punojnë, po kanë perspektivë për fëmijë. Çfarë perspektivë? Këtu s'ka perspektivë. Po shkollën e kemi E, këtu, shkollën e arsim, po, ë, shëndetësinë e kemi. E kemi, shëndetësinë e kemi, shumë mirë e kemi shëndetësinë. Se doktori më jep ilaçe me rimbursim mua, Po, doktori i fshatit më heq nga rimbursimi. i, për, ja jep dikujt që Unë e tjeja, shko kërkoj llogari, Po, ku ta thuaj kërkoj? mi ka dhënë shteti thuaj. Ministria ka Je- dhënë urdhër. më jep doktoresha mua. Ky o ky i fshatit. E, Ky s'mi jep. Çfarë jep do po- thotë? Me jetë poshtë, nuk takon. Nuk Që thon. kam operim në zemër. Ka vënë aparat në zemër. Nuk thon kot, ky këtu bëhet më lart se ky këtu. E, po, si është, po, po, si bën? E po gruaja e atje gimes mo i la fasulet për Ju gjysmë. falenderojmë, ju falenderojmë. Ai më tregojnë që si bën ato fasulet hedh një unë erë. Do hedhin fasulet në erë. Me qenë se ata nuk na begenisën, iku gruaja e botës se ka tu... A, ja, ku është. Ja, të dy. Unë i kam kushëri, Po ja, mo ta provoj mirë si bëhen. Si bëhen fasulet, vetëm ma mëso si hidhen në erë. Ha, mo le të bëhem, që është kjo ik? Ajde këtu. Mos na bëj kohë tani. Sa si janë hedhur në erë dhe i shesim. Dhe këto punë bëjnë gratë të zonjat e fshatit. Këtë kanë, kjo është buke gojës, po i pas ka një qikë kështu të dëmtuara. Nga ujë, nga çfarë janë Do dëmtuara? qërohet, Pastrohen këto, a? pastrohet, atë pastrohet. Po nga uji thua apo i ka rënë ndonjë sëmundje? Nga moti, moti i keq, a po edhe Zoti s'na lë rahat, më bu. Ta dia kisha marrë sa mollë të mira nga taraneta. Po jo më një dua. Sa fasule Hajde mund me të jenë fori këtu? Sa fasule mund të jenë këtu? Sa mund të jenë? 20 kila. 10 15 kg. 10 kile me 5, 60.000 lek. 100.000 lek nxirren këtu. Jo, i ka, te. Ha pra, Jo, jo, jo. që sa i bukur ai kali. E moj dhe herë, po. Po e me televizor. Po bejo plan. Nga para. Dëgjoj. Nuk na doli, tha e kam gruan xheloza. Pe unë e kam burrën xheloz. A, jo, Gimja nuk ishte xheloz, mos më bëj kot. Hajde hidhi një herë tani. A mos e s'ka gjë, le të thjesht asaj atë po marrim. E, ja, si dhe pasulët qatë, ja. Po në shtrejt, po sa punë sa ka punuar ajo pa. Ajo e di, që gjeri ka bërë kështu. Gjithë ditën, a? Po gjithë ditën e gjithë vitën, ka punuar për te, ka punuar. Jo se, po ngreve kokën, ngre. Ngrije kokën lart e moj, se më do gjimalli. Fryer, fry. Fryn, fryn. Ma jep ta hes një unë se kam qef. Po s'ka gjë mi ma jep. Ua, s'ma jep ta hes njërë, më burr. Hajde. Me zonjën Vjollca po e mbyll këtu këtë material, sa e vrava këmbën, po më pe me sy të keq o Vjollc. I thash ma jep ta ngre një herë unë, a e tha jo se bëhesh plur, po fasulet po s'u bëre plur, nuk kanë. Xhagimja burri i zonjës ishte, po do kishte folur më shumë, po e ka xheloze. Ha, qa i bën, qa i bën. Ju falenderojmë për vizitën që na bëtë këtu në fshat. Ne mundohemi si fshatar të punojmë, po ama tregu nuk ka treg. Ja, shiko se ri njerëzia rrugëve. Rrugëve ri njerëzia. Nuk marr Edhe atë për që- çfarë? Për 15.000 lekë të vjetra që Po, tha i po, shkreti që i ka 15 nxjerr. Po unë jam pensionist, ma unë s'e kam problem. Po, Mirë, mos sa e ke pensionin ti? 206.000 Pa lekë. të dalin ato? Po, bere qeres. Po ke fëmijë që të dërgojnë thua. E, kam djalë unë. E pra, se nuk të del dreqi. E, po mirë, s'të del, s'të del, tash. Qa ke mbjellë si vjet? Asgjë, unë i kam lënë të fare. Po qa do hash mo? Hiq, mja e kam marrë 370.000 nga shteti. Ha. Mja i kam unë, Po ku ti gjesh fasule këto do t'i blesh? i blej fasule. I blej fasule. Do blarin 10 kg fasule, çfarë? Ty që janë kanë Terezias, punon Jo, gjithë jo, natë e jo. ditë me gruan kë. Për ditë të ditë me pim kafe, rrim rehat. A, po ku ti dhe mo? Ah, Jo, 600. Ha, jo, jo, kështu. Grusht. A, dhe të shini as për grua, as për 600. Neve, ne ndajmë. Do të shikoj gruaja, ore. E të më shohë, gruave, vallë të më shohë, bravo të qoftë, thot. Më nderove, thot, mua, thot. Do të bëhet xheloz. mo. E të bëhet xheloz, çfarë xheloz do bëhet, apo, ua. A e ke tradhtuar ndonjëherë? E ke tradhtuar ndonjëherë? Jo, jo, jo. A të vërtetën? Nuk e tradhtoj. Ja, fike kamerën. Jo, jo, nuk e tradhtoj. Nga kamera, kështu bën ju. Nuk do të dal. Nuk duan mo ikën me vrap ata. Po çfarë do të Mi puth pak ata. Ha, shëndet. Puthi, puthi. E, I thuan qeverisë të na ndihmojë, ore. Ha, Na ndihmojnë çik, na ngre pensionet. Ha, se pensionet kemi të ulta. Ne këtu e kemi punën me pensionet. Na ngre të paktën. Na ngre 20%. Na ngre pensioneve. nuk ta ngre ai, ta O, ul. Do, do na ngre, jo, do na ngre, çka, O, do ta na ngre, ul. Do na hap edhe bonus, do na jap. Do ta uli. Jo, jo, se na ul kanë, se kemi ekonomista të tillë që na i ul ne që ne do na i ngre. T'ja ngre sa më shumë. Ika. Shëndet gjithë mira.